Skëndera Lushi, prej 57 vitesh, është tifoz besnik e ekipit të Egnatias në Rrogozhinë. Ai rrëfen emocionet e forta që përjeton tashmë që ekipi i zemrës do të rikthehet pas 15 vitesh për të luajtur sërish me skuadrave më të mira të Shqipërisë. Unë Egnatia ndjek nga viti 1964. Keni munguar në ndonjë ndeshje të Egnatias? Jo, nuk ka shans. Nuk ka shans. Edhe jam shumë tifoz me Egnatien. Edhe e ndjek nga çdo ndeshje në ndër. Edhe kur ka qenë shumë keq Egnatia që ka qenë në rangun e kategorisë, në kategorinë 2 e 3 unë kam ndjek. Ndjej një kënaqësi të madhe se është një qytet i vogël që e meriton. Fitoria në grupin B të kategorisë së parë i dha Egnatias biletën për kalim në kategorinë superiore. Kapiteni i ekipit, ndriçim Shtubina, së bashku me mbrojtësin Gëzim Krasniqi, shprehen se kualifikimi është arritur me shumë sakrifica. Po luhet futboll shumë i ashpër, terrenet janë shumë qija dhe kena pas vështirësi të drejtën, por gjithsesi djemt kanë punu shumë, kanë të angazhuar gjithmonë dhe ja kena arritur me merit deri këtu. Kthehet skuadra pas 15 vitesh në Super League. Skuadra ka dhënë maksimumin, kena kryesu tabelën që ishte javën e parë dhe besoj që kjo ka qenë vlerësimi jonë më i madh. Grupi ishte shumë i fortë, edhe Pogradeci, edhe Berati, edhe Kavaja, kam pas ekip shumë të mirë, po le të themi që kemi pas edhe pak fat me disa fitore jashtë që na kanë dhënë një dorë të mirë që me 3 piksa, se ndryshe nuk doja ditë që ndodhë, shumë e vështirë. Dërsa administratori Olsi Dranga thotë se suksesi i skuadrës u bë i mundur vetëm pas privatizimit të klubit. Pas privatizimit të ekipit me 75% të aksioneve nga presidenti Agim Demirozi, ekipi ka marrë një zhvillim të ri, një organizim të ri. Më në fund ja kemi dalur, një ngjarje fantastike për Egnatian dhe për gjithë qytetin e Rrogozhinës. Javën e ardhshme në stadiumin Elbasan Arena, Egnatia përballet me fituesen e grupit A Dinamon, ndeshje cila do të përcaktoj kampionin e kategorisë së parë. Skuadra fituese do të marrë një premio prej 30 milion lekësh të vjetra nga Federata Shqiptare e Futbollit.